Po përndryshe Shëndriti isha shku te trungu, sepse Shëndriti e ka bo trungun, po kërkesa Jo, ka në fakt qenë e ti e ki imja. bo trungun, unë e kom vizualizu. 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 Në këtë pemë po du shumë shkurt me falenderu, sepse e them herët që i detyruhemi publikut Patjetër. për betimin që kemi bo, për misionin që kemi, e unë i detyruhem me i falenderu, sidomos këtyne personave, sepse ka dhe shumë persona tjerë, të Po janë cilët mbrapa normalisht, pemës, se po pema janë është anën rrumullak. tjetër të pemës, që i falenderoj secilin, duke filluar tani nga kamermanet studio, regjia që është atje, e çdo kush tjetër që sa do pak gisht ka në familja jonë që të jetë sot familja më e madhe. Unë edhe Agnesa Demaj në 2019 e kemi nisur idenë për me realizu emisionin Familja Jonë në një portal, si që është Familja Jonë, një ide e cila ka qenë veç n'ajër. E kemi ditë çka po dojmë, po jo qysh pe dojmë. Ka qenë Mubarek Havolli, Liridon Batjari, Granit Mamaj dhe Gaçe, sepse kështu e ka nickname-in Armendi, të cilët e kanë kuptu idenë tonë, e kanë qitë në letër, e kanë projektu dhe e kanë vizualizu saktësisht qysh është portali Familja Jonë. Këta janë ata të vitit të parë, kur 2019 ka qenë entuziasti ma i madh që na po sjellim diçka ndryshe. Starti. Po më duket në atë kohë jemi njoftu Shëndrit, në atë kohë ka qenë koha kur Shëndrit Lumi vinte në emision dhe shkruante shkrime në portalin Familja Jonë si një fizioterapeut. Është shumë interesant rrugëtimi jam Sar te familja. Do më thonë, qysh nga një Fizioterapeut. Tekst shkrues, nga një fizioterapeut që shkruan të artikuj për mirëqenien fizike, le të themi të shëndetit fizik. Hajde, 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 tup, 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 gazetar. qe. A të ka marrë malli për fizioterapi? Po. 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 Nashta najherë duhesh me u rikthy për krejt ata që ty të ndjekin edhe të Mu besojnë. hala më shkryjnë fatmirësisht, më kërkojnë këshilla edhe referenca se ku duhet të shkojnë, por që Unë të kisha rekomandu shumë Shëndrit me shku në Royal Imaging Center, sepse është një prej bashkëpunimeve tona shumë serioze, ka një staf super profesional, ka pacient shumë të edukuar, kështu që Royal Imaging Center ju ftoj ta punësoni Shëndrit Lumi. Po jo ta Jo, merrni bajmë shaka. komplet. Po, jo, jo. Okej, po shkojmë me trungun. Donika. Donika Gashi edhe Shpresa Shpresa Musliu. Musliu kanë qenë dy prej gazetareve të para që mu edhe Agnesës na kanë kuptu, na kanë skenu çdo ide, çdo kërkesë tone. Donika dhe Shpresa kanë pas pjesën më të vështirë, sepse unë e Agnesa kemi qenë pak të turbullta në ato që çka donim, veç e dishim që s'dojna skandale, dojna edukim, e Shpresa me Donikën e kanë përkthy shumë mirë, ato dhe e kanë transmetu, për të vazhduar punën e tyre tek Fisnik Dajakaj dhe Altina Marmëllaku. Para se me kalu të këta, deshta me shtu që nga dashamirësia e punës, për shembull Donika ende është në grup. Donika nuk largohet asnjëherë, është pjesë e E di që janë familjes çdo dy jetën, herë, kur shkruaj. edhe shpesh herë ja lëshon një sy, okej, mirë është, domethënë ajo atmosfera pozitive dhe energjia e mirë që e ka ndërtu familja jonë, hala qëndron edhe hala kjo pemë besoj që veç ka me shku të Dorën degëzuar më zemër, shumë unë ja e më shumë. atriboj shumë, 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 shumë merita Donikës edhe Në Shpresës fakt, mu për Donika punën më që ka kanë mësu bërë. edhe me shkru. Mujna, lirisht me e përmend, sepse na shkrujshim, po që shkrujshim, Donika, jo kështu, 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 ka qenë edhe një, le të themi, mentore, Redaktore, mentore. redaktore e mirë. Unë shfrytëzoj Përveç rastin me teja, tregu se që, po, e di, kam të na parasysh. kinajt kështu. Donika ka qenë një prej kolegeve të mia shumë të dashura dhe në Klan E Kosova, sa përshëndesim. kemi punu bashkë, është një super gazetare, çka do që shkruan ose çka do që prek Donika gjithmonë e shkrin, si që themi ne. Shëndrit Lumi, Gent Fandaj, na kanë bashkangjit rrugës në 2020, nëse nuk gaboj. Po, 2020, më duket Pandemi. koha e pandemisë. Kështu profesionalisht është fjala, për të qenë pjesë e familja jonë. Altina me Fisnikun kanë kontribuar në të njëjtën kohë, kur ka qenë edhe Ermira, bashkë me Erida edhe Eridën Blina. edhe Blinin, të cilët janë në Amerikë edhe kanë një super biznes të vetin. Siç kanë qenë të suksesshëm në familja jonë me rubrikën e tyre, janë dhe të fishuar suksesit të tyre në Amerikë atje ku jetojnë, edhe asnjëherë nuk kam dyshuar sepse Ermira, përveç që ka qenë një arsimtare e shumë e dashur me nxënësit e saj në shkollën ku punonte, ka qenë një Kosovë. super non edhe një super shembull i mirë i kreativitetit. Kështu që e përshëndesim nga larg Ermirën, unë shpresoj që kur të jetë në Kosovë janë rrit tash fëmia, por t'i kemi prapë në studio. Për me lanë qershin mbi torte. Po për mene Ahmedin se O, e lanë në fund, në fund, fund e lanë Ahmedin. Në moment fundit, o, edhe mu më pem. Okej, Ahmedi është montazheri familja jonë. Çdo gjë që del bukur e profesionalisht, edhe kur ne gabojmë, ai që na mbulon, që na zbukuron, është pikërisht zotëria në fjalë, Ahmed Beqiri, të cilin e kemi pjesë të ekipit dhe do ta kemi shumë gjatë. Ajka apo qershia, me momentale janë Albina dhe Krenara që janë shtuar së fundmi, Albina Mamati, Krenarja pak më vonë, familja jonë, e fundit, Sugarica, në familja jonë është Albulena Shabani Lazi, nutricionistja jonë e dashur, e cila përveç nutricionit, jep një kontribut të pa krahasueshëm në familja jonë. Ju ka dhënë qikave përshkrime, ju qënë receta, na tregon për pjesë shumë të rëndësishme të cilat na herë pas here nuk mund t'i dim. Do me thonë, është bë pjesë e pandashme e ekipës tonë, një trung i vogël, po që unë e du shumë këtë trung, kështu që Shëndriti vazhdon me qenë gjithë në mes që ato, pi fillimit, gjithmonë, gjithka. Nuk e di, do me thonë që është të shku familja të rrit, mesi ndoshta ka mu konë krejt kjo. Jo, pe bëjmë një park, pe bëjmë një park, një pem tjetër, një pem tjetër. Ky trung nuk shkundet let, kështu që mirë. Unë po besoj që ky është trungu ma, me bazën ma të fortë mundshme, sepse unë e tham që jemi familja më e madhe në Kosovë. E vërtet.